Akim Krembi, kryetari i PS-s dhe përgjegjës i turnit në Alpetrër, janë filluar të ngacmohen me njëri tjetrin për këtë do të votoni dhe në momentin që Orgesi ka thënë që unë nuk të tregoj ty se për këtë do votoj, Akimi ka thënë që pse ti nuk voton për PS-n dhe janë kapur me njëri tjetrin dhe në atë moment kur ata janë kapur, i vllajti Lumen Grembi dhe Nami Grembi e kanë qelluar me leve dhe lopat Orgesin, i bëjmë thirrje distancimit të Partisë Socialiste për këtë ngjarje të shëmtuar. E dyta, i kujtojmë Antoneta Dhims dhe sidomos kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zotit Gramos të mos harojë majin e 94-s dhe ngjarjet e Lipovës. Nuk mund të fitohet, nuk mund të bëhet presion me ngjarjet kaq të shëmtuara dhe policisë të distancohet nga çdo veprim politik i komandantëve të tyre, i drejtorëve të tyre ose i ministrave të tyre.